Zonja dhe zotërin, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Edhe sot do tjetë në qendër të vëmendjes së emisionit ton Izraeli dhe lufta e tij kundër Hamasit në territorin e Ripit të Gazës, por jo vetëm, sepse betejë mesa duket po zgjerohet edhe për shkak të bombardimeve që në orët e fundit kanë ndodhur duke ardhur nga veriu i vendit, pikërisht nga kufiri me Libanin. Për trajtuar të gjitha këto situata dhe aktualitetin atje, un kam të ftuar në studio dhe jam i nderuar që është bashkuar me mua Generali Jeronim Bazo, ish shefi shtabit Forcave të Armatosura të Shqipërisë. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Në aspektin ushtarak, është pyetja 1 milion dollarësh që e bën kushdo, a u kap ushtria izraelite, forcat izraelite të mbrojtjes, a u kapën befasi nga ky sulm i Hamasit? Në lajm, fillimisht do thoja që patjetër që elementi befasisë bëri punën e tij, pamërsisht nga reputacioni tepër si përor që mbar opinioni botror kishte për shërbimin inteligent izraelit, një shërbim së bashku me forcat armatosura, madje edhe një shtet që është lindur dhe farkëtuar në konflikte të gjata, duke pasur parasysh dhe ndjeshmërinë e vendolljes ti strategjike në lindjen e mesme. E megjithatë, befasia bërit vetëm, po sikundër ne diskutuam pak para se tynim së bashku, përveç se do të thoja që është një dështim spektakolar i inteligjencës, siç thuhet rëndom në media të ndryshme nga specialistë dhe ekspertë të fushës anëmbar globit, unë besoj që është në rrjedhën logjike të ngjarjeve që kemi parë historikisht. Gjithmonë kur ka pasur ngjarje të tilla tronditëse me efekt dramatik në historinë botërore, gjithmonë është vënë gishti tek mungesa e inteligjencës dhe befasia. Pse u gjendëm para kësaj situate? Le mos shkojmë më thellë se sa 11 shtatori i 2001-shit, kur të gjithë ne ishim dëshmitar dhe të gjithë filluam të vënë gishtin tek Agjencia e Inteligjencës ose ajo që njihet me akronimin CIA. E kështu me radhë në gjithë këto situata. Kështu që po vërtet ishte elementi befasis, po për një sër faktorësh. Mos harojmë që situata politike edhe brenda Izraelit ishte disi e brisht në muajt që paraprin kësaj ngjarje. Vetëm pak çaste më parë është arritur marrëveshja Netanyahu-Gantz për të krijuar qeverinë e pajtimit apo të bashkimit kombëtar, le të themi. Kështu që ishte një vend pa qeveri. Ishte pikërisht kjo që thoni ju, dhe kjo tregoi edhe një herë kohezionin e atij vendi në momente të vështira krize, në momente të situatës emergjente, ata gjen gjuhën dhe vinë së bashku. Po kështu u ndoqa me vëmendje disa intervista në këtë kuadër, disa intervista me qytetarë rezervist që i bashkohen me vullnetin e tyre përveç thirrjes që vjen nga gjendja e shpallur e luftës, që i bashkohen me vullnet të plot forcave të armatosura të Izraelit si rezervist. Dhe sot në mos gaboj jam bledhur më shumë se 300.000 rezervist. Numri më i lartë ndonjëherë. Numri më i lartë i arritur ndonjëherë, po për shkak të kësaj krize. Dhe në intervistat e tyre, përveç se vullnetit fort që tregonin ata, nuk hezitonin të shpreheshin që unë isha nga pjesëmarrësit e demonstratave kundër qeverisë së Zotit Netanyahu. Po sot jemi në këtë situatë. Do ta mbyllim me sukses këtë çështje dhe do t'i kthehemi përsëri aty ku e lëmë. Çfarë është mbyllja me sukses? Çfarë do të thotë mbyllja me sukses? Unë vurare këtë vullnet të shprehur dhe vurare mbyllja me sukses sipas tyre dhe sipas objektivave ushtarake do të ishte inkursioni toksor, futja në Ripin e Gazës, ushtarakisht, këmbësorisht dhe bërja ose eliminimi i plot i aseteve ushtarake të grupit terrorist Hamas. Do mjaftoj me kaq? Mos tjetë më në gjëne. Ky është objektivi i tyre madhor. Ushtarak do ta përktheja në këtë rast, që Hamasi mos tjetë më kur në gjëndje të bëjë të njëjtën gjë që bëri në do mjafton të kjo vetëm hyrja në Ripin e Gazës se këmbësorisë apo do duhej të kishim edhe inkursion tjetër në veri për shembull drejt Libanit? Hezbollahut janë më të sofistikuar. Ju e përmendët pak më parë dhe veriun e Izraelit ose jugun e Libanit ku janë të vendosur Hezbollahut, po këta dhe këta të mbështetur e sponsorizuar nga Irani. Po për hir të vërtetës duhet thënë që këto janë shkëmbime zjarri artillerie sporadike, testuese më shumë do të thoja, por duket sikur ka një hezitim që dhe Hezbollah nuk duken se janë të gatshëm ose kanë ende kushtet dhe kurajun për
ta vazhduar ose për ta shpërndar të konfliktin edhe në veri. Megjithatë, to shkëmbime vijojnë. Dhe duket që Izraeli është i përgatitur për të ballafaquar edhe me një situatë të tillë. Atje kanë forcat e tyre, por ju pyetët pak më përpara do ta zgjidhte situatën inkursioni toksor. Tani kjo është një pyetje shumë e vështirë. Do të ishte në kuptimin ushtarak dhe operacional të fjalës do të ishte një makth për forcën ushtarake që ndërmerr. Sepse keni parasysh, aty bëhet fjalë për një rrymë toke nga prej 40 km me 8 në thellësi, buz detit, si kur të marrësh të imaginosh në ulqirën tonë bregdetare, me ditë diku me disë Durësit dhe Kabajës, ose i qikë më thella deri në deri në Divjak, që ofse mund të shprejemi në këtë formë, që ta bëjmë më të përtypshme të kuptushme për publikun, në një thellësi prej 8 km, ku është e mbi populluar, e përqëndruar, dhe kemi rrë 2.3 milion banor. Pra, në atë morir gjithash. Dendësia shumë e madhe. Në atë dendësi populate, kur ti nuk e përbal një forcë të, ajo është një forcë e mirë organizuar, po jo një forcë në kuptimin që ti e nje ligjërisht, ushtarakisht, që luan me regullat e ligjit ndërkombëtar, me konventin e Gjenevës. E pam që regullat nuk luan, nuk njohin se... Aty nuk e regullat. Pra, në këtë situatë është një makt ushtarak se si do të përparohesh, ndërkohë kur ke mburoja civile, mund të ndeshesh me sniper, duhet të njohësh terrenin në mënyrë të mrekullueshme, çdo rrugicë që të shkosh me segmente. Këto janë opsione që mund të diskutojmë nga ana operacionale ushtarake, por në thelb është një makt, siç e thash dhe më përpara, sepse projektorët dritat e skenës janë e gjithë globit janë mbi ta. Pa është një tjetër lloj lufte ajo me raketa në distancë. Po, dhe... këto janë goditje në distancë, kurse të futja në terren dhe kjo përballje do të jetë tepër e vështirë. Ky është një nga opsionet. Po që po dolim i suksesshëm, rezulton... Po çfarë mund të quhem suksesshëm? Të suksesshëm të quhet që të shrënjosësh, të çmontosh organizatën terroriste të Hamasit, ose të paktën asetet luftarake të tyre. Ti kthem pak gjë që mund të bëhet. Ti kthem pak dhe asaj që quhet ndoshta margaritari i kurorës që është Iron Dome i famshëm. Si ka mundësi që teksa suksesi i saj matet deri tek 90%, kërkojnë edhe amerikanët ta kenë në sistemet e tyre të mbrojtjes dhe sërish Iron Dome nuk po thoj se nuk hyri. U do thoja që kur flasim për kupolën metalike, që ta themi shqip, për kupolën metalike, e cilën izraelitët për hir të vërtetës e kanë zhvilluar me sukses për një kohë të gjatë, për hir të rrethanave në të cilat janë rritur, janë zhvilluar e janë farkëtuar në këto konflikte, duke u përballur gjithmonë me rrezikun terrorist të goditjeve me raketa, kanë arritur ta perfeksionojnë. Po në rastin e sulmit të fundjavës së kaluar, nuk kemi të bëjmë me raketa të tilla, po kemi të bëjmë me dronë që shkojnë që fluturojnë në tepër ulët. Kuptohet që ata kanë pasur një organizim tepër të shëndetshëm, qoftë mund të shprehemi kështu. Të suksesshëm, edhe të suksesshëm. Rezultoi suksesshëm. Ata kanë fluturuar tepër ulët, pra nuk bëhej fjalë për një interceptim ajror ose që të futej në loj kupola metalike. Bëhet fjalë që në një njësi kohë, në të njëjtën kohë, në të gjitha pikat që kanë sulmuar, kanë goditur kullat e vrojtimit, ku janë dhe antenat perceptuese, e komunikimit, edhe kamerat, pra e kanë qorruar në një farë mënyre të gjithë pjesën ushtarake që ruante gardin dhe kufirin me rrypin e Gazës, dhe më pas kanë shpërthyer në pozicione të mirë caktuara, kanë shpërthyer gardin dhe bën masakrën dhe genocidin që nuk ishte parë në histori. Në qoftë do ta citoja, kryeministrin Netanyahu në telefonatën që pati me presidentin Biden, tha që ky barbarizëm nuk ishte parë mbase që nga koha e Holokaustit. Pra, një shprehje që të tregon se si ndjehen izraelitët. Holokaustin si shembull izraelitët e kanë. Pikrisht. Pikrisht, ju faleminderit Noli që e kape në këtë. Pra ky është thelbi. Ndryshe nga që jemi mësuar duke ndjekur Hollywoodin, leximet pafund,
ne e kemi më let, ne të tjerët ta përmendim holokaustin, po për ta është, në qofë se e krahason është një gjë tepër siprore, tepër e shenjë. Pra, ky krahasim tregon që vërtet i ka shkundur në rasht, e ka lëkundur shoqërinë izraelite si asnjëherë më parë, kështu do shprehesha. Ka kërkuar një ndihmë ushtarake, mbështetjen e ka marrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është dërguar luftania më e madhe amerikane në brigjet e Izraelit. Megjithatë, kjo përfshirje e amerikanëve, çfarë tregon në këtë momente? U do të thoja për një herë që mos harojmë në radhë të parë që brenda në gjatë kësaj situate të sulmit terrorist kanë humbur jetën rreth 14 shtetas amerikan, për cilët amerikanët kanë qëndrimin e tyre të ashpër të rrept, paraprakisht për t'u bashkuar dhe për të qëndruar me Izraelin. Nga ana tjetër, është një numër i pa, ende i pa përcaktuar, po flitet rreth 20 prej pengjeve janë sërish shtetas amerikan. Në këtë aspekt, lind përgjegjësia dhe detyrimi i Shteteve të Bashkuara që të reagojnë, siç reagojnë kudo që ndodhin të tilla situata. Po në rastin konkret, presidenti Biden bajti dje një fjalim që u drejtua kombit të tij dhe mbar botës që qëndrojnë fort me Izraelin, dënojnë me forcë barbarinë e këtij akti të paparë terrorist dhe nga ana tjetër tregoi që do të qëndrojmë dhe do të mbështesim çfarëdo që duhet Izraelit nga ana ushtarake dhe filloi dërgimi i municioneve të para dhe njëkohësisht ai përmendi atë që ne folëm pak më parë të bëjmë sa më efikase kupolat e hekurta, përmendi presidenti Biden. Nga ana tjetër, dërgimi i luftanies ose anijeve që shoqërojnë dhe i aeroplan bajceve, çfarë do që ndodhet në detin mesdhe, është një mesazh i qartë shkurajimi për këdo aktor, kështu u shpreh dhe zëdhënës i Departamentit Shtetit, për këdo aktor që kërkon të shfrytëzojë këtë situatë dhe të bëjë hapa për aktorët ne njohim me emër, aktori kryesor është Irani që e kërkon zhdukjen, citat zhdukjen e shtetit e Izraelit nga faqja e dhëut. Tani ju e preket prapë këtë dhe këtu po vijmë në pjesën ushtarako politike. Gjithsesi, kritikat që erdhën nga opozita e partisë së zotit Biden ose më mirë themi nga krahu i republikanëve, si në Kongres, si dhe nga kandidatët presidencial në përzgjedhjet e ardhshme, është që pse zoti Biden gjatë fjalimit të tij të ashpër e pasionant nuk e përmendi me emër dhe di vendjakgjistin Iranit. Kjo vjen për faktin me sa e unë e kuptoj dhe gjykoj ose lexoj në rjeshta është që nuk ka ende dëshmira të qarta, evidenca të plota të qarta që ta vësh gishtin zyrtarisht para gjithë globit që janë. Por gjithkush e di komplicitetin e tyre në këtë situatë. Ata janë sponsori zyrtar, do të thoja, që në krijimin e Hamasit si organizat e cila është pallur tashmë terroriste nga shumica e vendeve, BE-a, Shtetet e Bashkuara e plot të tjerë, që në vitin 87 kur është krijuar, është një produkt dhe vegël, do të thoja unë pa frikë e politikës së Iranit. Aq më tepër, po ta shikojmë në aspektin gjeopolitik, sepse në fund të ditës kjo situatë po kthehet në një çështje gjeostrategjike, gjeopolitike, ku shikojnë që gjithë aktorët fillojnë të lëvizin. Dhe lindja e mesme është çelësi i artë, si gjithmonë, që është përdorur me dhe pas sukses nga aktorët e ndryshëm për të shtyrë përpara agjendat e tyre politike, që në kohën e lutjes tot. Pra, duhet parë që pas Irani po tenton të sjellë dhe aktorë të tjerë, kush fërkon duart pas kësaj situate? Janë rusët në lojë, duke qenë se vizita e parë e drejtuesit të shtetit palestinez do të bëhet në Moskë. Për këtë tani kush fërkon duart? Kështu është edhe shpreha e vjetër, kush përfiton? Edhe është e qartë që përfiton të gjithë ata që janë jo me aleancën tonë euroatlantike. Sepse është një shpërqendrim tipik i vëmendjes ku i jep frymarrje regjimit të Putinit dhe aq më tepër që janë të përfshirë në një luftë po të paprovokuar dhe agresion të hapur ndaj Ukrainës, që është aleati ynë, e cila po bën për hir të vërtetës një qendres shëmbullore, e lufton dhe në emër të gjithne. Pra kjo shpërqendrim çon ujë dhe i jep frymarrje regjimit Putinit, i jep frymarrje Serbisë në situatën
që kemi ndërkohë me Kosovën, ndërkohë kur ne të gjithë po përgatitemi, po shikonim që komuniteti ndërkombëtar pas aktit terrorist të Banksës po e vinte në qoshe Serbinë. Ndërkohë ky shpërqendrim vëmendje. Edhe pra do të kthesha ke argumenti që bëhet një lojë geostrategjike, geopolitike ku gjithkush kërkon të zërë një vend në tryezë dhe të shikojë se si shtyhen agendat e ti ose të tyre. Ka rrezik të kthehemi në një situatë ajo e luftës 7 ditëve apo e betejave të tjera që ndër vite, ndër dekada Izraeli ka zhvilluar, po e rrethuar nga gjitha vendet arabe, kanë parasysh këtu Egjiptin, Sirinë, Jordaninë. Kuptova, Noli, është faleminderit, një pyetje është me vend, domethënë kërkimi juaj historik është i lavdërushëm, i admirueshëm. Faleminderit. Domethënë në 73-shën, në 67-të kishim një luftë më tipike, pamërsisht e shkurtër, po kishim disa vende që ja vë emrin, disa vende arabe. Në një situatë, një koalicion, një ligë, kishte një emër, ishin vende. Dhe ishte, flasim për 50 vjet më parë, ku edhe natyra e konflikteve dhe luftrave ishte më e ngjashme me atë që kanë në perceptimin e tyre njerëzit e thjeshtë, me përplasjen frontale, ushtarake që buronte nga lufta e dytë e më përpara botërore. Ndërsa tashti kemi në thelb është përsërisht një konflikt i vështirë, po është krejtësisht i ndryshëm në aspektin që nuk po lufton një shtet, është totalisht asimetrik, pra lufta asimetrike që ne e themi rëndom në për konferenca, seminare, trajnojmë njerëzit tanë në forcat tona të armatosur dhe NATO, ky është ilustrimi par excellence i asimetrizmit. Pra ti je një vend i organizuar me forcat armatosura që mobilizuar mbi 300 rezervistë, kanë një status të admirueshëm bark botror dhe përballë ke një organizat terroriste, jo një shtet, i cili prej 16 vjetësh sundon edhe bën rrëmujën e vet në atë që quhet ripi i Gazës. Dhe për hir të çështjes që po diskutojmë, ka 16 vjet që nuk bëhen as zgjedhje, sepse duhet ta shikojmë për hir të vërtetës, ka dhe reagime të tjera, duhet shikojmë edhe palestinezët, të cilët janë dhe ata në fund ditës po vuajnë fëmijët, gratë dhe të moshuarit dhe njerëzit që jetojnë në ripin e Gazës. Do të jenë dhe ata viktima të kësaj katrahure që organizuan Hamasi. Do ishte një zgjidhje, njoja lejimi i krijimit të një shteti Palestine, po një Palestine që të njihet nga gjithse. Shiko, në agendat politike të negociatave është prej kohësh në tryez kjo çështje ose e dy shtetësisë si një më mirë. Dhe për hir të vërtetës duhet të thënë që në kohët e fundit Izraeli kishte filluar bisedimet me disa nga vendet arabe për të arritur pikërisht këtë marrëveshje që ka arritur me Jordaninë dhe me Egjiptin. Pra për të krijuar të njëjë, po mos harrojmë se janë disa nga shtetet që nuk e njohin fare ekzistencën. Dhe qëllimi i tyre kryesor është ta fshijnë nga faqja e dhëut. Pra këto janë kushtet në të cilat gjallon Izraeli si shtet, në kufit e ekzistencës rrezikuar. Megjithatë ka një marrëveshje shumë të madhe që po kristalizohet me Arabinë Saudite. Ishte, pra shikoj, pra dikush kërkon ta lexoj dhe nuk bën keq që e lexon, që edhe kjo goditje ishte pikërisht për të minuar këtë përparim të marrëveshjes që quhet marrëveshja e Abrahamit midis Arabisë Saudite, që është një vend lider dhe që projekton respekt, fuqi dhe ka ekonomi në lindjen e mesme, pra Arabia Saudite me Izraelin. Dhe këtu pastaj mund të vazhdonim të supozonim, të hidhin hipotezën që sponsori i paemruar ende Irani është armik, si thosh, nemesis i Arabisë Saudite dhe si thosh i vun Skopin në rrota edhe ecurisë së kësaj marrëveshje. Edhe kjo është një nga shkaqet. Pikrisht për ta minuar që në fillesat e saj. Po është një histori mes izraelitëve dhe palestinëve apo izraelitëve dhe filistinëve, siç do të thoshte Noli dikur, që nuk është zgjitur që në kohën kur luftrat bëheshin me shpata, do zgjidhet sot. Unë mbetem shpresëmir që pamarsisht nga historia e vështirë që vjen që nga para Krishti, do të gjejë një zgjidhje, sepse jetojmë në vitin 2023,
ku nuk kemi shumë për të ndarë, jemi qenie njerëzore të gjithë së bashku. Po, ajo barbaria që pam në ato kibucet ku masakruan deri dhe foshnja, tregon që është shumë e thellë, shumë e madhe urrejtja e njerëz pa ndaj tjetrës. Kjo është mëse e vërtet. Dhe justifikimi atyre, megjithëse nuk ka justifikim për një akt të tillë, nuk zorse ka një mendje me inteligjencë normale mesatare që ta pranojë si justifikim, është që ky gatimi prej dekadash i kësaj situate solli mahisja e këtij vlimi apo sjellja e Izraelit, sjellja gjatë e pushtuesve izraelit e kështu me radhë, solli në këtë dhe përgjegjësia mbetet në regjimin e Izraelit. Thonë zëdhënësit e Hamasit dhe disa mbështetës të tyre, disa zëra në për bot. Por, do të theksoja edhe njerë me forcë, nuk ka justifikim për një akt të tjil, një barbarit të tjil terroriste. Dhe të kthemi ke historia, unë besoj që ato do të gjenë si që kam pas gjetur dhe atyre, pamarësisht nga gojdhënat, historit dhe nolin ton të madhë që shkruan, gjehet gjithmonë gjua me disë njerëzve që jetojnë, që fati i ka sjellur të jetojnë pranë njëri tjetrit. Duan apo s'duan, do të bashkëtojnë. Pashtarakisht, si që ndronë Izraeli për balë të këfuqive që e rëthojnë, për balë vëndeve arabe që e rëthojnë? Siko, Izraeli, si kundër e thamë dhe më përpar, Izraeli ka treguar historikisht, për herën e fundit para 50 viteve, që ja del, ditit ja dalë, të mbijetoj, e aqë më shumë të mbijetoj edhe të lullëzoj në një farë mënyre për qenë shoqëria të prosperoj atje. Shoqëria demokratike që është sot. I vetëmi vënd në atë pelk që ka një shoqëri demokratike e institucionet të admirushme, pavarësisht nga situatat e vështira që kalon. Kështu që në kuptimin ushtarak të fjales të thoja që aq më tepër që gjithë sytë e botës janë aty, do t'ishte vështirë për aktorë të tjerë të futeshin në kuptimin ushtarak të fjales, të përzieshin hapur. E kisha fjallin për Egjiptin, po nuk është ma i Egjipti i dikurshëm? Egjipti ushtarakisht është një fuqi që duhet marrë në konsiderat, por gjithmonë pjesa ushtarake nuk i paraprin pjesës politike. Politikisht ata kanë një marveshje të cilën e cila funksionon dhe nuk besoj, nuk e shof fare si të pakten për kohët që po jetojmë edhe e ardhme në afërt nuk shikoj një përzjerje të Egjiptit në këtë situatë. Do të qëndroj atje ku është si Jordania apo nuk e lejojnë Amerikanë? Jordania ka një marveshje paqe me Izraelin dhe aq më shumë është një vënd që shikon me dashamirësi, do thoja, me pozitivitet nga perëndimi dhe nuk besoj që Jordania do të... Libani me paqëndrueshmërinë e tij... Dhe sa Libani me paqëndrueshmërinë e tij politike, me brisinë e institucioneve, me efektin e Hezbollahve që janë brenda shoqërisë libaneze, mund të çedojë në një situatë të caktuar, po siç e thash dhe njëherë, janë nën projektorët e gjithë opinionit publik botëror dhe nuk është e lehtë të ndërmarrësh një hap. Dhe fundit testet po i bëjnë sikundër e diskutuam së bashku. Dhe e fundit po e për garancia Siria e Asadit po në ndikimin e Rusisë. Ha. Nuk edhe për Sirin nuk mendoj ushtarakisht dhe politikisht nuk mendoj që do të marrë hapa të tillë sepse është shumë më lehtë ta vësh gishtin në lidhjen siriano-ruse se sa në përmjet Iranit, është qikë më e komplikuar, sepse në këtë rast, kompliciteti është i qartë, do thoja unë, dhe për hirtë vërtetës, edhe vetë Siria është në një situatë ende të brisht, ende s'ka marrë frymën e duhur nga trazirat që jetonte dhe jeton ende, dhe nuk besoj që do tjetë në gjëndje të balafaqohet, ose të vëri në këtë vështirësi Izraelin nga gjitha anët, si shtatë ju. Dhe fundit, krahasimi që bëjnë Hamasit me ISIS-in? Po. Përsëri, Zoti Netanyahu, në telefonatën që pati me presidentin Biden, përmëndi që këta po e shprejët si që ishte, këta janë më keqë se ISIS-i. Kjo ishte
shpreja e tij. Më mirë se ai dhe burimet e tij të informacionit nuk besoj që e ndjekim ne prej këtu. Po më bëri përshtypje edhe kjo fjala numër 2. Përveç krahasimit të barbarisë që nga Holokausti ishte edhe kjo, këta janë më keq se ISIS-i. Kështu ishte shpreha të paktën. Unë të falenderoj, ishte generali Ronin Bazo, i cili ndau me ne në Express mendimet vyra në lidhje me konfliktin më të ri mes Hamasit dhe Izraelit. Ishte emisioni Express për ditën e sotme, unë le të takojmë nesër në të njëjtën orë. Mirupafshim.